Mirëmëngjes, Sara. Shëndet, të përshëndes. Edhe unë të përshëndes. Si jeti? Mirë, faleminderit. Mirë se vjen njërë në emisionin e mëngjesit, pas kaq shumë kërkesa është lirë të kemi në studion tonë, edhe pse drejt për drejt. Është kënaqësi të jem live sot, këtë mëngjes me juve. Sigurisht do mundohem që të ezauroj gjitha këto minuta që kanë ngelur në këtë moment për të që më brenda kohës emisionit. Si kundër dje, data 18 tetor ka filluar vitin akademik, vitin e ri akademik, si në të gjithë Shqipërinë, edhe në Universitetin Fanolit Korçës. Dihet që nuk ka qenë një numër i madh studentësh të vaksinuar, por pritet që me kalimin e ditëve, numri i studentëve të vaksinuar të rritet nga dita në ditë, edhe që ata të bëhen pjesë pastaj e auditoreve këtu në universitetin tonë. Po vetëm dje, si ka qënë, se di ishte dita e parë që studentët erdhën dhe të frekuentonin auditoret. Pse ka kaq shumë student skeptik? Dita e parë ka qënë një ditë informuese për të gjithë studentët në të gjitha programet e studimit, që do të thotë janë njohur me ambjentet e universitetit, me regullat e universitetit, që do të thotë gjithashtu kanë marrë orarin e mësimit për të vazhduar mëtej javën e vitit të ri akademik. Thash edhe njërë numri ka qenë i vogël i studentëve të vaksinuar, por pritet që edhe kjo javë të sensibilizoj studentët për të qenë pjesë e vaksinimit edhe që të ndjekin mësimin pastaj e rregullisht. Jo më online auditoret. Ilir, a dihet një numër i sakt se sa studentë janë vaksinuar në Universitetin Fanoli? Shiko, statistikat nuk kanë dalë ende, por di që në të dy fakultetet, të fakulteti edukimit dhe fakulteti lartë i shkencave sociale, janë ngritur qendrat e vaksinimit që presin studentët në çdo moment për të kryer pikërisht vaksinimet. Deri tani si duket situata? Do duan këta të gjithë studentët që të përfshihen në auditore, po duke bërë tamponin ose duke bërë vaksinën? Të paktën një dozë. Që kanë pasur vetë me studentët, janë të interesuar për ta bërë, kanë një lloj skepticizmi, por në fund të fundit do ta bëjnë, mesa kam unë informacionet e mia. Patjetër. Unë të falenderoj shumë. Që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit, të mirëpresim sërish. Edhe muaj si në fakt që u lidhëm live dhe që komunikojmë nga një qytet interesant si Korça, sigurisht nga ambjentet e Universitetit Fanoli, sepse pas kurizit tim ndodhet universiteti. Të falenderoj sërish dhe ju uroj një ditë të mbarë. Edhe unë ty, edhe shikuesit e sot në televizionin Sot 7. Can I see? Falenderoj.